I paska pa hi dajak, e paska pa llomit burrin e vet. Ky i shkreti si zgjedhjet e fundit e ka pa, e ka thirrë policinë. Tash pi thon burr, apo den çka më thon. Pi thon burr. Edhe prokurori i paska marrë në pyetje të dytë, para se më marrë në pyetje paska jap urdhën mi konfisku vezët të gjitha, se rrezik i madh me bo me pas vezën në shtëpi, me bo me kon o vital. Në qaftë merë pa sy të lën, si të që t'jetë, a kanë me qu jetën bash qysh e she njeriu, qysh e vazhdon njeriu jetën pas një ndodhije të tilla, vëden. Qysh mundesh, dhe me thonë ti, me shku me ra një shtrat me qatë person, e mu qu e me fol me to, e me diskutu me to, kur e bën qitë vepër qështu. Ku po shkon kjo botë, ku jena nis, çka po dojna me arrit, a kena me dalë në herë në gazet për naj arritja, veç për qësi gjana dojna me dalë në për gazeta?